Keni në dispozicion 15 minuta. Faleminderit. Atëherë, unë në komisionin e medias i thash zotit Fuga që t'ja ndryshonte pak atë talking points. Dy fat, tre fat kesi, tërmeti, pandemia, lufta, këto, me gjitha të ju i kishit për sëri. Vazhdojmë aty ku e lam tek pakti për universitetin. Atëherë, premtim tjetër në paktin për universitetin ishte karta e studentit. Karta e studentit si pas paktit për universitetin do t'ishte pjesë e projektit për kartën europiane të studentit dhe do t'lëshoj nga qëndra e shërbimeve arsimore. Ministria do t'bënte publike marrëveshjet listën që do të i ofronte shërbime për studentët. Dhe si pas ligjit arsimit lartë, ati ligji që ju nuk eshte keni ndryshuar dhe pse keni thënë që është i dështuar, karta e studentit do të ishte një dokument unik i prodhuar nga Ministria Arsimit. Ndërkohë që gjithë e dim sot që karta e studentit është kthyer në një dokument që nuk ofron asgjë thelbësore për studentët, e prodhuar nga Bashkia Tiranë në disa raste, në raste të tjera Bashkia Gjirokastra apo Bashkia Elbasanit, të cilët kanë universitete, nuk ofrojnë të njëjtat gjëra si që ofronë Bashkia Tiranë, dhe në vënd se të ishin produkte që i referohen nevojave të studentve, janë bluzet e nojzit, ca kufje në përdyqane, pra nuk janë ato që ju kanë kërkuar studentët dhe vlerën që ka karta e studentëve. Dhe aqë më tepër, të jenë afruar ndonjë çik me kartën europiane të studentit, siç ishte premtimi juaj në paktin për universitetin. Këtu dua të sjell në vëmendje diçka në lidhje me studentët para se të kalojnë në pikën tjetër. Zonja ministre, keni vendosur mesatare për hyrje në universitete dhe në fakultete. Me mesatare 9-6 nuk hynë dhe për degët e mësuesisë keni vendosur mesatare mbi 7. Për degët e mësuesisë ju keni konsideruar dhe fakultetin e gjuhëve të huaja, dhe fakultetin e historisë, dhe degët e gjeografisë. Dhe është po bëni një diskriminim dhe nuk po lejoni që të shkollohen në fakultetin e gjuhëve të huaja kur nuk kanë fare asnjë dëshirë dhe asnjë ambicie për të bërë mësues, por do të bëhen përkthys në fakultetin e historisë, mund të bëhen guida turistike etj etj, sepse keni vendosur ju si kriter përjashtues që këta që futen në atë shkollë duhet bëhen detyrimisht mësues dhe keni qytë fakultetin e gjuhëve të huaja sikur dalin detyrimisht mësuesët. Ky është një problematikë që vjen nga vetë universitetet. Premtimi tjetër, transparenca me buxhetin dhe publikimi i shpenzimeve të institucioneve të arsimit lartë online. Aktualisht, ajo që ju përmendët, zonja ministre, u transparenca, është një portal që thjesht jep disa shumë të mëdha se parash dhe nuk thot asgjë, nuk publikon vendimet e zbardhura të bordave të administrimit, nuk publikon dokumentacionin e prokurimeve publike të universiteteve, tenderat, kontratat, kërkesat për oferta, që ne të kuptojmë se si i kanë zgjedhur këto, a i kanë zgjedhur këto duke zgjedhur ofertën më të ulët, apo i kanë zgjedhur në shembullin e qeverisë duke me një ofertues me ofertën më të lartë, me 99% të fondit limit. Dhe kjo është e rëndësishme për t'u kuptuar. Nga ana tjetër folët për peshën e studentëve në organet e universiteteve. Kjo është e pavërtet. Rritja e peshës së studentëve brenda zgjedhjeve të organeve të universiteteve nga dekani, rektori e tjerë, është kërkuar që nga 10% të shkalonte në 50%. Ndërkohë që ju jo vetëm kaq, por nuk jeni ruajtur as masën 20% që ka qenë në ligjin e vitit 2007. Pra minimalisht kur bëhet një ligjëri, ti o ruan ato që kanë pasur, pra përfaqësimi 20% ose e rrit, është pa sens që ti
të ulësh nga 20% që e kishin në 2007-ën, ta çosh në 10% dhe këtë ta shesësh si sukses që ti po përfaqëson më shumë studentët në organet vendimarrëse të universiteteve. Ndërkohë që ka qenë kërkesë e vazhdueshme studentëve dhe është kërkesë edhe aktuale dhe ju mund ta reflektoni në ndryshimet që mund të bëni, qoftë në ligj, qoftë në rregullore. Për sa i përket bordeve të administrimit, ato që përmendët dhe ju. Si pas ligjit arsimit lartë, bordet të administrimit përbëhen nga 7 antarë të punësuar me kotë të pjeshme. Dhe antarët e ministris me antarët e universitetit ndryshojnë raporte në varësi se kush ka peshën më shumë në buxhet. Pra, kur është 50% plus ministria, ka 4 përfaqësues ministria dhe 3 universiteti, kur është 50% plus universiteti, është e kundërta 4 universiteti dhe 3 ministria. Ndërkohë, përbërja, po them, e këti bordi, pra përfaqësuesit që ju thatë që do të ishin të propozuar nga studentët dhe do të ishin figura publike, në fakt, si që mund të shikoni, sepse janë emrat online, e para nuk janë figura publike dhe e dyta janë figura të lidhura me qeverinë në rastet caktuara edhe punonjës të administratës. Konkretisht, nga 35 antarë të bordeve të administrimit, vjetë re se 18 prej tyre janë zyrtarë të administratës publike, 8 vinë nga fusha akademike, 6 vinë nga shoqëria civile dhe 3 vinë nga fusha e gazetarisë. Ndërsa nga një monitorim që ka bërë shoqëria civile, nga 35 antarët e këtyre bordeve, 22 të emëruar janë persona me profil të ulët përsa i përket prezencës dhe informacionit tyre në publik, e kundërta e asaj që ishte premtuar, pra figura publike, figura me reputacion publik. Çështja tjetër lidhet me rishikimin e titujve akademik, teksteve mësimore dhe verifikimin e plagjaturave. Ka një shprehje Zojan Kushi, Dibranët, dhe thonë, në shpin e të varurit nuk përmëndet litari. Kështu që unë e kam pak të vështirë të flatë me plagjatura, me ju që jeni vetë një nga të akuzuarat për plagjatur. Kështu që gjithsesi unë do të bëj atë që ju duhet të bënit në fakt përsa i përket angazhimeve që keni marë me paktin për universitetin. Duhet ishte mbaruar tashmë kontroli anti-plagjatur dhe rishikimi i titujve akademik si pas, por gjithsesi më bëri përshtypje ajo që ju thatë që në fillim, që pse na i përmendni tërmetin edhe pandemin. Unë nuk e di ju nëse jetoni jashtë situatës, sepse në fakt një pjesë e madhe këtyre ministrave që shikoni këtu janë gdhirë në atën e tërmetit edhe vazhdojnë të jetojnë me ato shqetësime dhe ato trauma. Dhe të thuash këtu që pse përmendni tërmetin edhe pandemin, ndërkohë që kjo duhet jetë prioritet për ne, që të vazhdojmë punën për të ri më këmbur Shqipërinë nga pasojat, qoftë të tërmetit, qoftë të pandemisë e qoftë së fundmi. Kështu që mua më duket pa përgjegjshmëri të thuash që shikoj mos na i përmendni më këto se na lodhët. Pra nëse ju lodheni nga një shqetësim, nga një fatkeqësi, nga një traumë që dhe për ju duhet ishte në qendër të vëmendjes, duhet ishte prioritet. Dhe në qovë se ju i keni përjetuar ato ditë si gjithë shqiptarët e tjerë, nuk mund t'i hiqni nga mendja edhe duhet i keni madje dhe ju pjesë të ligjëratës tuaj dhe pjesë të kërkesave tuaja. Po gjithsesi, për t'ju kthyer pikave, unë fakt në pjesën e parë të interpelancës i qëndrova strikt raportimit dhe informimit mbi çfarë kemi bërë ne për paktin për universitetin, madje thash edhe cilat janë ato çështje për të cilat ne duhet ecim më shpejt, me ritme më të shpejta, por pa bërë politik, pa bërë krahasi me çfarë gjetëm edhe çfarë arritëm. Dhe në fakt më duhet ta bëj tani, sepse duke ju dëgjuar ju që mohoni disa nga ato për të cilat duhet jemi të gjithë krenar, për flisni ju për rezidencat universitare, po ju mund të shikoni se cila është qasja juaj për universitetet. Ky është filiali i universitetit bujqësor që ju e hapët në Lushnje. Ja, këtë godin ju e vut në dispozicion të studentve të universitetit bujqësor. Ky është standardi juaj. Dhe ne pa tjetër u detyruam sa erdhëm në qeverisje ta mbyllnim,
sepse nuk mund të pranojmë. Unë, ne jemi shumë të vetë dishëm që kemi shumë punë për të bërë, sigurisht kemi, jo vetëm universitete, po kemi dhe shkolla që kanë nevoj për rekonstruksion, po kjo është e pafalshme. Standardi juaj është ky. Prandaj ju jeni të pa besueshëm kur flisni për kritika, kur bëni akuza, sepse ju do të mbajni mend si ajo qeveri sjell periudhën më të errët në arsimin e lartë në Shqipëri. Diploma fallco, universitete fantazm, doktoratura që shiteshin e blieshin, profesor që udhiqnin 30 student, doktorant, kjo është periudha juaj. Dhe unë nuk ju krahasova në fillim të interpelancës qëllimisht, sepse unë nuk dua të krahasohemi me të kaluarën, po të krahasohemi me të kaluarën, kaq sa kemi bërë shumë dhe do mbetemi në vend. Unë dua të shoh vetëm nga e ardhmja, ne duam të shikojmë vetëm nga e ardhmja, dhe për të shkuar tek e ardhmja ka akoma shumë punë për të bërë, po ne jemi të angazhuar. Kështu që çfarëdo që të thoni ju këtu tani, e di që unë se kam të drejtën pastaj që t'ju përgjigjem, por çfarëdo të thoni ju, përgjigja ime do të ishte njësoj. Bashkë me universitetet, bashkë me studentët, do të punojmë fort për ndërkombëtarizimin, për kërkimin shkencor. Me radhë. Faleminderit.